hoş geldin. Mami, mami. Manita. İşte mami ya. Hakan. İşte mami ya. Mami, Kenit, mami. Më tha mua mirë më njës, pupa. Që më nga? Të vjenë prap. Ja dhe gjojë zërgë, në? Asë të si është nga kuta, në? Ja më dhe pashë më dhësë. Së më në do të dhe shënë. Edhe papo së kështë të drejtë akimi. Ja, më tashë të vjenë. Qa e bodë? Ma së më e zitë, ure tashë. Kullë kërë në gjavi. Sa e sasë si dhe poshë, valla. Ishte mami Kenit. Jo, nuk e da nëzorës të folë, prit. Ishte mami Kenit. O, prit nëzorës të folë e pupë. Po, mame. Mirë, mam, të dua shumë, ka marrë malli për gjithë, shpresoj jeni mirë gjithë. Mirë, dua shumë. Dua shumë. Ciao, Kenny. Po se rasio baklava. Ka si edhe mëllëcire, që dhe? Ani! Po të roman, më qaj! Ma, bëni mu një kafë. Qa? Si të ma bësh? Si më ka bëj kafë. Si e të bo? Jo, s'ka kafë. Shumë mirë. Qa, e dëni? Po, du! Ani, falë! Ali, just Ali. Çka ka lëbjona? Më që të rëmën, kënë surprizë. Keni direk ka këthy kokën, sa në gjoj zërin, janë të i thasë. Keni të drejtë e një gjizni. Pepa? Ta, të janë, nuk. Qa kërë? Nuk në zimë, nuk në zimë. Qa kërë sanduica? Qa ti ti, qa ti, qa ka qëmë, qa të tjenë? Qa stro, vjeve bro. Kuj ti? Vjeve. O, Jakov. Vjeve. Kudro, trima. Sa si gjoska. Shka në tavolin? O keno, kjo në tavolin është... Baklav. Baklavash, hanë pasaj të donë. A karo në shi? A karo në shi? O sot i ka vadit lullet. Ato nalë. Lule, nalë! Nërma ditë si për? I ka ujitë, po jo. Psa e mirë mami jo, se pak në gjemi. Karan shumë të vëmbit. A ty ta jo. Këtë rrasit kështu. Sa dhe shmi thonë... Po për zotë, si gotë të re. Po të re, re është po, si gotë të vëmbit. Së bëm barbe. Që një dyur. Sa dhe shmi thonë të, kara? Unë. Ju dëshmi të në po karartë, i edhe të një kishtë hanë po qyshë më smonet me ratë. Prapë nuk ka si baklava. Që ka ngroft. E ka bo vetë, thu? Ja, së dëse. A thu? A thu e ka si nga Tirana? O se më da këtë madhe këtë, nuk e dytë. Rozënë.